Skuadra Vllaznisë është duke realizuar përgatitjet e fundit, ku do të përballet me Kukësin me datën 23 gusht në sfidën hapëse të sezonit të ri futbollistik. Ndeshja miqësore ndaj Borrelit ka qenë në fundit si testim paraprakje ekipit për ballin takimi shumë të vështirë. Barazimi I arritur 1-1 ka krijuar shumë hapësira për komente analiza pak të këndshme për kampin Kuqe Blu dhe për vetë situatën që po kalon. Por trajneri Baldo Raineri nuk e shikon as pak tragjik një barazim të tillë, duke besuar se skuadra e tij do të bëjë më të mirë në ndeshjen e 23 gushtit. Për mua nuk ka ndryshuar asgjë. Kampionati akoma nuk ka filluar dhe ne po përgatitemi që të marrim masat e duhura për ndeshjen me Kukësin. E di që është një ndeshje e vështirë, por ne kemi punuar me gjithë skuadrën dhe me këto lojtarë do të hyjnë në fushën e lojës. Personalisht, së bashku me lojtarët që kam stërvitur dhe nëse ato do të zbatojnë detyrat e mia, kam bindjen se do zhvillojmë një ndeshje të mirë. Për sa I përket përfortimeve, kushdo që mund të vijë, në fundjavë nuk mund të aktivizohet, pasi unë do të kem në formacion këto futbollistë që kam stërvitur. Takimi hapjes së kampionatit për Vllaznin ndaj Kukësit do të luhet ditën e diel në orën 17 në stadiumin Loro Boriçi. Kështu ka vendosur Federata Shqiptare e Futbollit, teksa ka bërë ndarjen e ndeshjeve të javës së parë të kampionatit të ri. Ndërkohë që duke u ndalur tek situata krijuar ditët e fundit pas stërvitjes në plazhin e Velipojës, ku drejtuesit e skuadrës theksojnë se nuk kanë qenë në dieni televizisë ekipit, e lojtarët nga ana tjetër janë ankuar se kanë realizuar pagesat në mënyrë personale, trajneri Baldo Raineri preferon të bëjë edhe një koment I si me humor, duke thënë se kanë marrë bukën me vete. Natyrisht për vetë situatën në të cilën ndodhet skuadra, kjo përgjigje e reagimit tij nuk tregon as pak profesionalizëm tek Vllaznia. No, mi siamo andati con il pranzo a sacco, come fanno I miei figli quando vanno all'asilo. E no, shku thot me bukën në çantës. Pranzo a sacco.